Mbi 500 persona të prekur dhe 14 të vdekur është bilanci i koronavirusit në 10 rajone të Italisë. Sipas të dhënave të përditësuara të mbrojtjes civile, 10 persona rezultojnë të shëruar. Vatrat kryesore vazhdojnë të mbeten në rajonet e Lombardisë dhe Venetos, ku janë shënuar respektivisht 305 dhe 71 raste. Marke dhe Puglia janë dy rajonet e fundit që raportuan raste me koronavirus. Mes të prekurve janë edhe 7 fëmijë. Në mesin e informacionit që vjen nga vendi fqinë ka edhe lajme pozitive, si ai shërimi të çiftit të turistëve kinezë, që ishin edhe të parët që rezultuan pozitiv ndaj COVID-19 në Itali. Ndërkaq një grua në Piacenza e prekur nga virusi, solli në jetë një fëmijë të shëndetshëm. Një ekip ekspertësh nga Organizata Botërore e Shëndetësisë dhe Qendra Europiane për Kontrollin dhe Parandalimin e Sëmundjeve përfundoi një inspektim 2 ditor në Itali. Në një konferencë për shtyp u tha se koordinimi mes vendeve është jetësor, ndërsa shtetet të tjera europiane mund ta gjejnë veten shumë shpejt në të njëjtën situatë me Italinë. Ne vlerësojmë se situata të ngjashme do të ketë edhe në vende të tjera të Evropës dhe panorama mund të ndryshojë nga shteti në shtet. Mesazhi ynë për qeveritë europiane është: qëndroni të përgatitur. Pacientët duhet të trajtohen me dinjitet dhe dhemshuri dhe komunikimi me publikun duhet të jetë i mirë. Autoritetet italiane bëjnë medije se shumica e rasteve të konfirmuara në Itali janë pacientë me simptoma të lehta dhe 50% e tyre nuk kanë pasur nevojë të shtrohen në spital.